Du emisioni në ria po, sa sa kaloi? 7 orë fillim. 7 orë, një muaj. Ja. Kish marr mallin se një vit jam këna në pauzë të do të thonë jo dëshme, po të dëshirueshme se s'ngarom, s'ngarom muzikë, do të më pushu çash gat edhe ton kuon aktiv, kështu që aksion do të e nisha lodhin edhe tunaj edhe pandemia e rrogë atëre, tunaj njerë diagonale mos e na ka dalë të ushtri, jo, po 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 edhe u bo ushtrive mira. Po. Po, si jam mësu në radion, kam terapia, po tani që jam mësu po më një copë të madhe tjetës teme çdo ditë me dal ka 2 orë. Mungon apo? Of course. Mungon shumë. Edhe tash. Po jeta jote definitivisht profesioni jon, mua nuk është profesion. Po ç'është? Është jeta jote. Krejt, nuk është. Nuk është zësh në sa që ti mundesh kur e kryn punën atë mu kry krejt, mu çkryq edhe edhe cit gosh, për dallim pe do punëve të tjera që profesioneve të tjera. Është sa që ton kuon ki u marr me to, edhe është domethënë 24 orë orar, kështu që nëse të pëlqen edhe nëse e don njëri më i lumtur në botë, nëse si nëse të pëlqen se don e gjeni punë në aeroport edhe ec. Po tregoj diçka, tash e ke ndru terminin e emisionit, mm-hmm. Një kohë shumë dëgjohet sa herë përfundojsha emisionin, unë hypsha në kerdhe normal të din që është puna në media dhe stresi i madh, nga një herë dilsha me stresin shumë madh se çka po pret nesër, çka për epizodin e nesrit ose kish dështu diçka, edhe gjithë ke arrit me ma kthy buzëqeshjen me nota skoj spot. Na më çfarë un krye me alo e vazhdoj. Është çfarë ashtu një. Është ajo, po po, është ajo, pa pa më parasysh frekuenca, unë jam çaj një emisioni është drive time edhe autor është një, është një fjalë që mund kam në kryt gjyqja më ke Lubnana. Atë kujdes të jetë në atë skoj spot, kështu që shumë mirë ka pas. Po është nice një om se si nëse tash edhe pse u fshiha i kufin i radio televizor apo online live streaming, su trijat më njerëz do të më bëj. Po radio radio është nice për mua, është super edhe dëgjues që njerë, domethënë ja nisit me ndëgju edhe me ju pëlqen, atëherë kiton kohë, sidomos çat çat interval kohor që për përmendti ku shumica janë të bllokuar, dashën dashën, edhe kanë pas një ditë ma merr mendja, edhe nëse se kanë pas ditën e lodhshme kur mrin çat në trafik, të nai rreth aty bllokuar se zin me i ose me dal, edhe është nice mi u bë pak shoqënisë. A ndjen që ja u këta njerëzve disponimin? Po, mërë,